Bravo! Se një qizova. Jo, po ata në dryshe. Katastrofë. Më të dora kënej, kryta nej. Blet pak puna që kam bërë dështash me treninga me tre efekte. Shafë, shumë mirë po. Në shumë dhe rezultatë që po. Këta. Thank you.
Ska dert. Bra. Bra. Ah. Bravo, passe. Come ci sono? Per tre minuti giusto, e mi rimessi se schema te. Thank you.
vjetë se të zdi këtë është.